Mirë, unë jam fillimisht me disa prej titujve të zhvillimeve kryesore, ndërkohë do të ndalemi tani, do të shohim më gjithësisht atë që ka do të diskutojmë në fakt ditën e sotme. Pa u mbur kohë, unë dua të prezantoj të ftuarit e parë të kësaj pjese të parë të Studio Live, do të flasim sot për krimin në vend dhe sa të rrezikuar janë prokurorët e të kërcënuar nga grupet kriminale, bazuar kjo në fakt edhe në bazë të ngjarjeve më të fundit që kanë ndodhur pra vetëm pak ditë më parë. Prezantoj pa u mbur kohë të ftuarin e parë është Fatjon Softa, ekspert siguri. Faleminderit zoti Softa që jemi ne. Kënaqësi, faleminderit. Është edhe kolegu Sokol Dema, faleminderit Sokol. Faleminderit Alda. Dhe Sokol, për ta nisur faktikisht së bashku për të bërë një përshkrim të shkurtër e për të ndalur fillimisht tek ngjarja më e fundit e ndodhur, është ajo ku mbeti i vrarish polici i Bugjeve Gentian Betja. Pra, nëse ka detaje të reja në lidhje me këtë ngjarje, për të bërë ndoshta edhe lidhjen e kësaj ngjarje me ngjarjet e ndodhura më përpara, çfarë mund ta thuash? Hetime ka sot e tre ditë kur ngjarja sigurisht ka ndodhur, por nuk ka rezultate konkrete të hetimeve për të shkuar në zbardhjen konkrete pra të personave që mund të jenë autor të kësaj ngjarje të rëndë. Sigurisht që në tre ditët e fundit, ekspertët më të mirë të drejtorisë vendore të policisë Tiranës kanë qenë pothuajse çdo ditë në zonën pra të Larushkut ku ngjarja ka ndodhur, me synimin e mbledhjes së informacioneve për të shoqëruar persona që mund të dyshohen se kanë informacione, por deri tani nuk ka asnjë gjë konkrete të paktën drejt një lokalizimi të autorëve të kësaj ngjarje. Duket se ka patur një vëzhgim në një rrezë të gjerë të kamerave të sigurisë, të cilat janë marrë nga ana e ekspertëve, por nuk është se kanë rezultuar në një sukses të mirë, nëse mund ta themi në këtë formë, pasi nuk ka patur një identifikim të autorëve të ngjarjes. Ka patur një precizion pothuajse perfekt pra për sa i përket mënyrën se si është kryer atentati, të tre personat të cilët kanë hyrë në brendësi të oborrit dhe më pas brenda serrës ku ka qenë pra edhe 43 vjeçari, kanë qelluar pa mëshirë me një breshëri plumbash nga tre kalashnikov të ndryshëm dhe sigurisht pjesa më e madhe e plumbave që janë qelluar e kanë deportuar në trup. Në fakt, trupi i Gentian Betjas është shkatruar plotësisht nga breshëria e plumbave, nga bryme pranë policisë më kanë bërë me dije se në pjesën e kokës të qafës dhe të gjoksit ka qenë shumë i dëmtuar dhe ka patur një numër të konsiderueshëm pra të plumbave, teksa sigurisht nga breshëria e madhe e plumbave ka patur edhe prej tyre që kanë kapur edhe tek gishtat e këmbës. Çfarë mund themi për një agresion? Pra autorët janë siguruar që deri absolutisht të bëjnë punën e vet. Po plumbat bëjnë punën e vet. Por pas 3 ditësh nuk ka akoma persona të dyshuar, janë shoqëruar në dijen intime më shumë se 25 persona për të marrë në pyetje nëse kanë apo jo dijenin në lidhje me ngjarjen, por pjesa më e madhe e tyre për të mos thënë të gjithë nuk kanë dhënë ndonjë detaj në lidhje me hetimet. Në zonën e Fushkrujes dhe të Niklës ka një numër të konsiderueshëm personash me rekorde të mëparshme kriminale, tek të cilët sigurisht ka padur dyshime, duke patur parasysh për ngjarjen e Korrikut 2023 të një atentati tjetër pra që është bërë Gentian Betjas, por që në fakt vdiq kunati i tij dhe u plagosën dy fëmijët e tij të mitur, por asnjë prej tyre nuk është gjetur pra për të marrë në pyetje. Ka patur disa informacione në media të ndryshme që ka qenë shoqëruar Walter Bami të paktën në rastin e fundit, por burit më bëjnë dije se ky fundit nuk është shoqëruar kësaj here dhe në fakt nuk rezulton të jetë brenda territorit të vendit tonë. Megjithatë, referuar sigurisht edhe të shkuarës, jo vetëm të kësaj ngjarje, por edhe ngjarjeve të tjera, nuk përjashtohet mundësia që personat që kanë qenë në rolin e ekzekutorit të kenë qenë me pagesë dhe asnjë prej personave të tjerë që mund të kenë aktivitetin e tyre kriminal në rrethin e Fushkrujës nuk përjashtohen edhe si porositës të kësaj vrasje, por deri në gjetjen e tyre dhe gjetjen e provave faktike do të jetë e vështirë. Në vend ngjarje absolutisht që drejtuesit më të mëdhenj të policisë së shtetit që kanë qenë atë ditë pothuajse nuk kanë gjetur asnjë provë që mund të vërtetojë deri në këto momente. Sigurisht është një ngjarje që kërkon një investim të madh nga ana e hetuesve dhe që patjetër është një dhimbje koke shtes për drejtorin vendore të policisë Tiranës, e cila tashmë prej disa vitesh në mosgaboje ka në juridiksionin e saj komisariatin e Krujës. E qartë. Zoti Softa, një atentat në derën e shtëpisë, në banesën e tij, janë futur madje brenda, sipas informacioneve, brenda murit rrethues të banesës.
persona të paidentifikuar, një ngjarje kjo që pason një tjetër të asaj të muajit korrik, çfarë po ndodh me krimin në vend? Ky është një atentat i mirë organizuar, i mirë planifikuar. Kanë përdorë tre qitës dhe armë të zësin masiv si që është Kalashnikovi. Kanë goditur në tre pika për të qenë super të sigurt që do t'a eliminonin dhe fakti që kanë goditur me precizion dhe një distancë të afër tregon dhe njëherë që personet kanë ditur dhe din të përdorin armën. Kalashnikovi është një nga armët më të frikshme mbas luftës së dytë botërore, thërmon edhe tullën, jo më në ato distanca të qellosh një person të papërgatitur, pa mbrojtur dhe pa rënë muzgu, pra kanë pasur shesh pamje dhe vështrim të qartë. Sigurisht që janë profesionistë dhe për faktin si kanë realizuar mënyrën si janë larguar dhe pastaj mundësinë zhdukjes së gjurmëve. Krimi ka marrë hov dhe në raport me vitin që shkoi, ky vit ka nisur jo fort mirë, edhe pse ka një punë vërtet për t'u lavdruar të policisë shtetit, por ajo që ka përballë nuk është policia përballë krimit, por është shteti përballë krimit. Dhe këtu nuk kemi vetëm policinë, por kemi edhe disa institucione ligjbatuese, të cilët her pas here edhe kur ka pasur raste që janë ndaluar nga policia, kanë gjetur mundësinë për shkak të lehtësimit të masave të dalin nga arrest me burg, nga arrest shtëpie dhe pastaj këta persona janë larguar. Kështu ka ndodhur me gjithë ato personazhe të krimit, të cilët janë të frikshëm, edhe sot ende janë jashtë mureve të qelive dhe janë jashtë territorit dhe vazhdojnë të kryejnë jetën e tyre të qetë dhe të organizohen dhe të organizojnë krime dhe aktivitet kriminal. Prandaj është një moment shumë i rëndësishëm që bashkëpunimi polici, prokurori dhe gjykat, që në shumë raste ku ka qenë funksional, ka dhënë rezultate. Dhe këto rezultate kanë bërë ato rezultate që ne sot mund të radhizim pa fund për policinë e shtetit, për gjitha operacionet dhe mega operacionet e kryer në shkallë vendi. Por krimi në këto momente, për cilën ne po e analizojmë, ka një shtrirje. Nga Vlora kemi ngjarjet e Fushkryes dhe kemi edhe Shkodrën. Pra ka një gjatësi aksi dhe nuk kemi vetëm një zonë. Por në ato zone që janë ngjarjet të cilët ne analizojmë, fillon që nga Kalashnikovi, që nga armët sniper të një precizioni të lartë, por të gjitha rezultojnë me të njëjtën skem. Djegje e makinës, largimi i vendit ngjarjes dhe një makinë price në drejtim të edhe personave të cilët shpallën dhe vazhdojnë të jenë kërkim. Ne vazhdojmë të analizojmë shkakun e krimit. Ngjarje që mbeten gjithmonë pa identifikuar dhe pa shkuar deri në fund të hetimit, edhe pse duhet thënë që disa prej këtyre ngjarjeve kanë patur lidhje të ndërsjella edhe me njëra tjetrën. Po patjetër, po dhe ju bëtë një pyetje që parë Sokolit dhe i thatë që çfarë ka nga hetimi. Pa. Sigurisht që është herët për të thënë çfarë ka nga hetimi, sepse hetimi do jetë i thelluar, do të kemi marrën e pamjeve filmike, marrën e dëshmitarëve e të tjera forma që policia përdor, por ajo që unë mendoj duhet të hetoj do të kishte qenë që në atentatin e parë, që në atentatin e dytë, që në atentatin e tretë. Nëse ne do kishim pasur thellime të hetimit në bazë, mund të ishte parandaluar kjo vrasje që ndodhi tani në këtë zonë. Shiko, Alda, ka një situatë që mund të diskutohet më ndryshe të paktën në rastin konkret. Duke përjashtuar të gjitha ngjarjet e tjera që mund të kenë ndodhur në javët e fundit në Vlorë, në Shkodër, ku dëgjon që kemi patur vrasje. Në rastin konkret kemi një ngjarje që është në mënyrë kategorike e paralajmëruar. Pra, në Korrik 2023 kemi patur një atentat identik brenda oborrit të banesës që fatkeqësisht në atë atentat vdiq kunati i tij, ndërsa këtë radhë u bë viktim vet. Dhe më thënë, ka kaq shumë muaj nga Korriku deri tani që personi në fjalë që sot është viktim, kërkohej nga policia e Tiranës, nga qarqet më të larta të policisë të Tiranës, apo edhe të shtetit, sepse nuk mund të konsiderohet më kjo si një ngjarje komisariati, dhe unë e përjashtoj në rastin konkret komisariatin e Krujës, sepse nuk është më ngjarje që mund të hetohet nga niveli komisariati, por në nivel drejtorie. Dhe sigurisht në rastin konkret, personi nuk është gjetur për të marrë në pyetje në lidhje me dyshimet e tij se kush ishin atentatorët dhe me kë ka konflikte ai që mund të jepte një orientim policisë për ngjarjen e Korrikut dhe e gjen një ditë pasi shkon në shtëpinë e tij, rikthehet pas kaq muajsh, krimi i cili me sa duket ose e ka ruajtur këmba këmbës, gjatë gjithë kohës ka pritur aty dhe ka marrë informacionin e duhur dhe e ka vrarë, ose nuk di se çfarë. Po si ka mundësi që krimi e gjen njëri tjetrin, ndërkohë që policia e ka shumë të vështirë të gjejë një person
Por të zgjidhur ndoshta të gjitha të zinxhirin. Një ditë pasi ishte kthyer, e gjeti dhe e vrau, ndërsa policia nuk e kishte gjetur. A muaj që e kërkon dhe se ka gjetur. Dhe ky është gabimi më i madh i policisë, pastaj pjesa tjetër e hetimeve që nuk është zbardhur asnjë detaj i ngjarjes së korrikut, as bëhet fjalë që është tjetër mëkat që duhet shlyhet absolutisht me zbardhjen e të dyja ngjarjeve tashmë në vijim. Por duhet të kujtojmë që në ngjarjen e shkuar ka patur një të arrestuar, Walter Bami ka qenë në pranga, i cili në fakt arriti ta provonte që s'kishte lidhje direkte me ngjarjen, paktën si ekzekutor, pasi paraqiti provat që shenjat apo njollat e barutit që u gjetën në duar nuk kishin lidhje fare me armët e krimit që ishin përdorur pra në krim, dhe praktikisht doli nga burgu dhe policia shkoi në gradën zero, nëse mund ta themi, të hetimit. Pra, kemi të bëjmë një hetim i cili nuk kishte sukses dhe patjetër kemi këtë ngjarje që u regjistrua 3 ditë më parë, që mund të ishte treguar më të kujdesshëm dhe të paktën ngjarje të tilla të mos regjistroheshin sërish. Është era 4 që i bëhet atentat dhe krimi arrin të ekzekutohet më në fund. Duhet besoj edhe nga hetimi mund të dalë nëse personi ka qenë jashtë, po e quajmë zonës së Niklës apo jashtë territorit të qytetit të Tiranës. Jashtë territori shqiptar, apo ka qenë brenda në Bërnes? Dhe mund të ketë qenë i strehuar dhe në Bërnes. Pra, kjo kërkon një hetim për të parë edhe lëvizjet e tij. Domethënë, nëse ka qenë i strehuar brenda në Bërnes dhe policia e ka patur kaq të vështirë ta gjejë, kjo është akoma... Një pjesë njerëzve, po, kjo kërkon hetim, thash, sepse një pjesë e këtyre njerëzve janë bërë sot, kanë bërë dhe investime. Kanë kryer tunele, kanë kryer ambiente, strehime, vende të tjera të cilët duhet të kontrollohen. Dhe unë kam besim që do kemi një rezultat, sepse drejtoria vendore e policisë Tiranës drejtohet nga një nga ekspertët më të mirë dhe një nga specialistët më të mirë që ka policia, siç është zoti Vocaj. Dhe marrja në varësi e këtij komisariati të lënë dikur në varësi të komisariatit Durrësit apo të Krujës është një lloj risie, po sigurisht koha për cilën ngritja e strukturës, përgatitja e strukturës, kontrolli i ushtrimit ndaj saj, dhe këto janë disa ngjarje të vjetra të kaluara, të cilët të duam s'duam, ajo zonë është bërë si e pa depërtueshme nga policia. Ndoshta policia ka frikë këtu në këto zona, sepse janë disa zona të cilët kontrollohen nga krimi. Ne kemi parë që kanë kamera, nërmet kamera ata mund të kontrollojnë, nuk e di nëse ka pasur kamera dhe vet personat mund të kenë identifikuar ardhjën nëse personi ka ardhur nërmet kamerave. Ose si i kanë ngrejtë të strukturë, pse kanë qenë të bindur, si ishin sigurt që në momentin që hynë brenda bënte realizimin sepse kishin edhe objektin. Pra kanë pas një informacion të sakt e lidhur me vendodhjen dhe kohën në cilën ata do godisnin. Ndërkohë një gjë që të bën edhe përshtypje është fakti që gjitha këto atentate bëhen ditë, pra ditën me diell kur i thon. Edhe janë bërë dhe natën. Kështu që pa diskutim, po që natën kanë filluar të kenë një bashkëpunim. Këto të fortat janë bërë ditën dhe është i njëjti skenar, pra bëhet atentati, vritet një person, largohen personat e tjerë dhe digjet një makinë. Kjo është rruga më e thjeshtë që mund të ndjekin atentatorët apo kjo është rruga më e thjeshtë dhe më e vështirë që policia nuk mund t'i gjejë ata? Shikoni, nëse mbani mend periudhën e Covidit. S'kishte krim apo jo? Sepse rrugët ishin bos, prezenca e makinave të policisë ishte e dukshme, madje kishim edhe ushtri nëpër rrugë. Edhe s'kishte as vrasje, as krim, as gjë. Ishte periudha më e qetë, biles dhe gjelbrim kishte në atë periudhë. Po kur ka atentate? Kur ka densi? Pse pikërisht në periudhën e verës rritet numri i atentateve ose rritet numri i krimeve? Sepse është mundësia amullia, mundësia për të deportuar, për të ushqyer, për të lëvizur në një territor ku policia nuk e ka vëmendjen vetëm tek një person i caktuar. Por e ka vëmendjen tek gjithaj fluksi i shtuar që vjen për rritjen e turizmit, të ardhurit që vijnë mjetet nga emigracioni, e densiteti i madh që krijohet. Por policia duhet ndërtojë një skem apo një grup të caktuar njerëzish të cilët duhet i mbajnë në mbikëqyrje policore. Të gjitha persona, të cilët janë të rrezikuar ose jo, janë me precedent, duhet të ketë gjithmonë një punonjës policie nga mbrapa. Nuk them fizikisht, por duhet të jetë teknologjia, mënyra se si ne duhet i mbajmë ato në vëzhgim. Për mënyrën e komunikimit, lokalet që frekuentojnë, kush janë makinat, ku janë vendet që i riparojnë, kush janë tafër me njerëzit me cilin ata lëvizin me radhë, sepse duhet të krijojmë një rreth edhe mënyrën se si ata komunikojmë, që të deportojmë brenda tyre, madje mundësisht të bëjmë edhe bashkëpunëtor brenda krimit. Vetëm kështu ne do kemi mundësi, ashtu sikurse krimi zbulon, gjen dhe nërmet atentatit ekzekuton, në të njëjtën mënyrë policia mund të parandalojë, duke ndaluar jo thjesht ata persona që janë ekzekutorët, por financusit, ata që ideojnë, ata që i financojnë dhe ata që i porosisin këto vrasje. A ka policia komoditetin për t'i gjetur këto krime ose kapacitetin e dukur për ta bërë të mundur këtë punë? Policia është një makinë. Për t'i gjetur, po sigurisht e për të parandaluar atentate të tjera. Policia është një makinë. I ka të gjitha kapacitetet dhe funksionet.
i duhet vetëm ndjej njerëz të duhur, të cilët kanë zemër, të cilët kanë inteligjencën e duhur dhe të cilët kanë dëshirën, vullnetin për të luftuar. Nuk është forca fizike që e bën një punës policie, por shpirti, motivi dhe mbështetja që ti jep. Nëse ne do t'i kemi këta njerëz dhe do t'i ndërtojmë këta institucione të përgjimit, të vëzhgimit, patjetër që do e kemi dhe informacionin. Qoftë edhe nëse ne do të ndryshojmë ligjin ose do kemi mundësi për të rritur numrin e bashkëpunëtorëve nga publiku me pagesë. Sepse duke rritur këtë lloj agjenture, në thonjë sa, ne do kemi informacione shumë të sakta kur mund të vëmë në punë edhe mund të vëmë në eficiencë edhe administratorët. Për shkak se në një pallat kemi një administrator dhe ti e detyron me ligj ai të japë informacion për çdo banor, jo kuptimin e jetës private. Po, po. Por në jetën kur un kam dhënë një ndërtesë me qira, kush është ai që është me qira? Prandaj po. Për shembull, po të shikosh disa vende në Itali, nëse ti ke marrë një ambient me qira, e para i detyruar s'mund ta marrësh dot në zezë, dhe moment që ti jep do japësh njoftimin dhe vjen policia bashkiake i bie zile dhe duhet shohë je fizikisht ti apo është dikush tjetër. Pra, kjo rrit atë që themi përgjegjësinë e kontrollit të territorit, sepse po ndodh që po marrin garazhe me qira, po marrin shtëpi me qira dhe po i kthejnë laboratore. Laborator për drogën, për prodhimin e dokumentave falso, për gjëra të tjera. Dhe kjo është arsye që ata nuk rrinë më në banesat e tyre, ose kur rrinë në banesat shkëputura, siç ishte rasti i Babicës, zonës Vlorës. Pra ato zona të cilat largohen dhe janë larg syrit të vëzhguesve apo të kurëzve, njerëzve që janë në kurështar. E qartë. Sokol, Vlorë, Lezhë, Shkodër, Fushkruj, cilin qytet mund të quaj momentalisht si më të nxehtin e këtyre krimeve? Shiko, Alda, ka një nivel që për shembull nëse do ta bëjmë në mënyrën krahasimore. Sigurisht që Fushkruja nuk mund të përjashtohet asnjëherë. Sa herë ka një ngjarje në një vend tjetër, Fushkruja duket sikur bie në qetësi, por rikthehen sërish ngjarjet dhe kam përshtypjen që është një nga ato zona që nuk hiqet kurr nga lista. Gjithsesi në Fushkruj digjen makina gjithmonë. Kudo që të ndodhi krimi, makina digjet në Fushkruj. Edhe kur vriten në Vlorë, vrasësit gjenden në Fushkruj. Kështu që nuk mund të hiqet asnjëherë. Ka një rritje deri diku ndoshta edhe të pritshme mendoj unë në qarkun e Lezhës, që sigurisht që në vitet e fundit kanë qenë konfliktet mes fiseve Nikulaj dhe Lekstakaj, por edhe në zonën e Mirditës. Ndërkohë nga ana tjetër, Shkodra bashkë me Vlorën vijojnë mbeten domene të cilat nuk lëvizin, siç normalisht e kanë vërtetuar edhe me atentatin me snajper në muajin janar, por edhe në tentativën për të eliminuar efektivin e policisë bashkë me Kunatin, disa ditë më herët në qytetin e Shkodrës, ku sigurisht në videon që ne kemi transmetuar disa ditë më parë, bie në sy mënyra kaq agresive dhe tentativa për t'i eliminuar. Pra në atë ngjarje janë shkrerur 80 plumba kalashnikove në drejtim të dyve dhe vetëm një mrekulli i ka shpëtuar këta të dy persona. Pra mund të përmendim disa qytete që ti përmendë shumë mirë që kanë një nivel shumë të lartë që me ato ulet dhe ngritjet në periudhat e caktuara gjithmonë vijojnë të jenë në një trend shumë rritës. Në fakt unë shoh që në qytetin e Durrësit për shembull ose flas për qytetin sepse nëse do ta marrim bashkë me qarkun i bie që jetë edhe Kruaja, por gjithsesi në Durrës ka një rënje, ka një qetësi, nëse mund ta themi, të paktën për sa i përket krimit të organizuar, është tjetër gjë niveli pastaj i atyre ngjarjeve që kemi parë në javët e fundit, krimin familje e gjitha të tjerat. Paka shumë këto janë, por edhe Tirana nuk mbetet larg Alda, duke padur parasysh që është një qytet që ka kaq shumë persona, ka kaq shumë njerëz dhe të gjithë mbledhen këtu dhe her pas here ka këtu ngjarje të cilat sigurisht regjistrohen edhe me numër jo të vogël viktimash, ku sigurisht pjesa më e madhe e tyre mbeten edhe të pasbardhura. Zoti Softa, ngjarje që lidhen me njëra tjetrën, ngjarje me pagesë që edhe vetë ju e tha, tashmë është bërë si trend kjo puna e pagesave. Lind pyetja, a mund të kemi ndoshta një krim, ta themi ndoshta me clearing në thonjza, pra një shkëmbim objektivi, a është kaq i thellë krimi në Shqipëri mes dy grupeve kriminale? Për të dhënë përgjigje, mjafton ti referohesh disa deklaratave. Deklarata e Dumanit dhënë gazetës italiane La Repubblica, i cili thoshte që krimi i organizuar shqiptar është shumë i fortë, është shumë i egër, është shumë i pasur, dhe më thonë ka financa, dhe lidhet e ti si brënda dhe jashtë teritorit vazhdojnë të jenë lidhet forta, të cilët
janë në gjendje që të transferojnë monedhat, janë në gjendje të transferojnë, po themi, ato lëndët narkotike, është një krim I cili është I lidhur dhe mirë organizuar dhe me grupet kriminale jashtë territorit shqiptar. Edhe brenda territorit, fatkeqësisht ka lidhje. Ju e thatë shumë mirë që një ngjarje që mund të ketë ndodhur në Vlorë përfundon në Fushkruj apo një ngjarje që ka ndodhur në një vend tjetër prapë përfundon atje. Duket sikur është kryeqyteti I krimit është zona e Fushkrujës. Mirë po kemi të Shkodrën, është një zonë shumë e vështirë. Po. Për shembull unë I referohem Ballës, ministrit të brendshëm, I cili në drejtorinë vendore të Shkodrës tha që në çdo 3 rrënjë kanabis 2 janë në Shkodër. Nëse 300.000 rrënjë të mbledhura nga të asgjësuara nga policia 200.000 janë në Shkodër. Pra tregon edhe një herë që pse është Shkodra një vend I vështirë dhe pse Shkodra vazhdon të jetë qendra e cila ka një krim të organizuar por shumë tegër. Ne pam që tentoi të godiste dhe punojësit e policisë. Dhe nuk e dim a ka frikë policia apo jo përballë këtij krimi. Dhe prandaj lufta ndaj krimit duhet të ngrihet në nivel tjetër. E pikërisht këtu lind edhe pyetja nga frymëzohet I gjithë ky krim. Janë, shiko, nuk mund të ketë krim të pa një mbështetje. Si trimërohet njeriu kur del në rrugë? Kur ke një mbështetje, kur I ke krahët ngrohta. Gjithmonë kanë një lidhje dhe tregohet edhe metamorfoza një, tregohet që krimi është I lidhur me njerëz të cilët e tradhtojnë uniformën e organizatës policisë, njerëz të cilët abuzojnë me qenurit në gjyqësor apo në prokurori, dhe her pas here këta persona janë ndihmues, po themi, dhe janë bashkëveprues duke krijuar një organizatë të përbashkët që është e frikshme kur e mendon që kemi njerëz nga policia, njerëz nga gjyqësori apo njerëz të tjerë. Sigurisht janë raste të shkëputura, por sido që të jenë raste të shkëputura, prapë mbeten shqetësim. Prandaj ngelet vetë pastrimi në polici dhe vetë pastrimi në gjyqësor për të gjitha rastet kur sikur kanë të njëjtën skem, pra e merr e ndalon arrest me burg, masën e sigurisë, pastaj deli smurse ka një smundje apo ka një stres, nuk rrit dot dhe patjetër do dalin në arrest shtëpie. Dhe nga arrest shtëpie nuk e gjet më se personi iku. Pra kjo skem nuk do të funksionojë më. Sikurse nuk do të funksionojë skema që me çdo makinë e vjetër përfundon në atentat. Po mirë, që në momentin që u vodh kjo makinë, duhet të jetë një alarm I madh kombëtar. E dyta, policia duhet të përgatitet që disa zona të vështira duhet të kemi krejë her pas here. Por jo vetëm kaq, por duhet të kemi edhe një infrastrukturë policore, duke filluar që nga helikopterët. Nuk kemi një rast që ka ndodhur një atentat të ngrihet një helikopter. Sigurisht I mungojnë këto mjete policisë, por duhet pajisjet. Kanë marrë disa drone. Urojmë që këto drone të jenë funksionale. Sepse duam kërkon, siç ka krijimi një avancuar në teknologji, duhet të avancohet dhe policia. Nuk mund të luftosh vetëm me... Në fakt duke që krimi është një hap përpara policisë, qoftë edhe me kamerat e sigurisë që policia i ka hequr nga vendet e caktuara, për shkak në qytetin e Vlorës fundmi në aksionin e nisur për kamerat e sigurisë që I kishin vendosur vetë bandat kriminale. Pra, I bie që krimi është një hap përpara policisë. Po, është ndoshta prej fakti që janë më të pasur, është ajo që vetë Dumani ka thënë? Jo vetëm për kamerat, por më shumë do të them për mençurinë që ata përdorin servera që nuk janë banesat e tyre. Po servera të cilët nëse ti më merresh me kamerë, komandon distancë. Ti nuk e gjen dot sepse serverat mund të jenë jashtë territorit shqiptar ose jashtë zonës në cilën ata ushtrojnë këtë aktivitet. Sepse kjo u përdor që nga tek lojrat e fatit. Kur shkonin për t'i marrë, shikonin video arrestatorë nuk regjistron. Nuk është se regjistron, devion. Pra devion dhe shkon në një server tjetër dhe nuk është aty. Ti kur shkon merr ti ke marr syrin, por nuk e marr trurin. Nuk ke gjendje ti të kontrollosh se çfarë ka regjistruar dhe kujt I vlen kjo kamera apo ky grup kamerash. Prandaj kur them që policia duhet të evolojë më shumë ose duhet të ketë teknologji më shumë, duhet shkojë drejt kontrollit territorit duke pasur një plan kombëtar se si policia duhet të vendos kamerat për kontrollin e hyrjeve të qyteteve, të aksesit kryesorë të rrugëve dhe këto duhet të jenë kamera inteligjente. Dhe kamerat nuk mjafton të kesh kabull dhe nuk mjafton të kesh një sallë të madhe e të vesh 3000 monitorë e të marrësh një punës policie. Nuk ishte dot. Kamerat duhet të jenë të tilla me një sistem, të cilat njoftoi për atë që ti I ke kërkuar sistemit. Nëse ti I ke kërkuar një gjë, ai atë gjë do të japë sistemi. Nëse ti ke shpallur kaq targa të vjetër ose kaq makina me këtë ngjyrë, çdo lloj makine pavarësisht nga targa, ai e identifikon dhe të jep një informacion të dyshuar për një person ose deri në 50.000 persona mund të identifikosh një person kërkim. Pra këto janë disa teknologji që mendoj ka ardhur koha për t'i vendosur policia. Dhe e dyta, unë e kam thënë disa herë, po e përsërisë edhe kjo, ka ardhur koha të futet ushtria. Të futet ushtria mund të ndërtosh armën e gjandarmërisë, siç I kanë të gjithë vendet e Bashkimit Evropian. Pra, policia e shtetit dhe gjandarmëria.
Njëra ka zonat urbane, tjetra ka territorin. Kjo është një mënyrë, dhe dyta duhet letësohet policia shtetit, duhet heqë dorë, unë erdhët në studiot e kjo, gjithë zona nga ishte njështë, dhe këtu vetëm punojës policia. Më vjen keqë për lodhin dhe për kushtimi që kanë, por nuk është gjithë dhe fut punojës dhe policisë bashkjake. Trafikun ta bëjnë ata, këta persona meri, rriti rrogën, fuqizoj me teknologi, me uniform, dhe futin luftë kundër krimit. Dhe do të shikon që do kemi më shumë rezultat. E qartë. Sokol, ke diçka për shtuar në lidhje me... Ndoshta, do të përmëndja faktin e makinave që Zoti Softa e përmëndi shumë mirë. Ka një alarm të frikshëm në 2-3 muajt e fundit, po vidhen Range Rovera në Tiranë, në Durrës, në Shkodër, gjithandej. Dhe pjesa më madhe këtyra makinave që janë edhe luksoze dhe ka një sistem mjaft të thjesht për të hapur pra këto makina, Zoti Softa e di shumë mirë se unë mënyrën se si funksionojnë, po vidhen dhe sigurisht kjo makinë që është djegur pra në ngjarjen e Betjas ishte vjedhur më përpara në Shkodër dhe në fakt kemi të bëjmë me një Range Rover. Çfarë do të thotë që policit e shtetit në tërsi në gjitha qarqet ka një alarm. Në fakt rreth 10 ditë apo 12 ditë më parë ka pasur edhe një mbledhje në detyrin e policisë së Tiranës dhe në të gjitha qarqet e tjera mbi alarmin për makinat Range Rover të vjedhura, të cilat mund të përdoren në ngjarje kriminale. Në këto 2-3 muajt e fundit, ka një numër shumë të lartë të këtyre makinave, të cilat me kalimin e kohës, këtu do të jemi dhe do të shohim që ata do të përdoren në ngjarje kriminale, si që përdor makina Range Rover në ngjarjen e Gentian Betjas. Pra, mund të themi që nëse këto makina do të fillojnë të gjurmohen, që në fillim, ndoshta mund të shmangen ngjarje në të ardhmen, që sigurisht mund të jenë një zbulueshmëri më të madhe. E njëjta gjë është edhe për sa i përket targave të vjedhura, që ka denoncime të targave të vjedhura çdo ditë që bëhen pothuajse në të gjithë vendin. Dhe policia duhet të gjurmojë më shumë që të paktën të shmangin ngjarje të tilla. Jo, pasi ndodh ngjarja, është vjedhur këtu, është vjedhur atje. E qartë. Sokol, edhe për sa i përket kërcënimit prokurorëve nga ana e krimit, e bandave kriminale. Pak ditë më parë në fakt, Dumani kishte një deklarat që krijoi edhe polemikat e saj në rrjet e në media. Shiko, Alda, ka qenë debati që më herët që në periudhën kur një i penduar i drejtësisë rrëfeu, pra që sigurisht Laert Haxhiu kishte tentuar që madje do t'i vriste dy prokurorë, një në Lushnjë dhe një prokurore të Spakut. Spakun kam përshtypjen që është në një luftë të vazhdueshme me krimin dhe situatat të tila janë mëse të pritshme nëse mund të themi në këtë mënyrë. Krimi organizuar këtë pun ka dhe sigurisht që edhe nëse kërcënon në drejtim të drejtësis, ata e bëjnë, por kjo nuk do të thotë që prokurorit apo policit të stepen në drejtimin e këtyre kërcënimeve. Është në detyrën institucioneve të tjera që nësë ata ndjenë të rezikuar, ti mbrojnë. Zotit Dumani në djenin time, pasi ka dhënë këtë deklarat në dyrë të mbyllura, në fakt e ka përgënjështruar një farë forme, duke pretenduar që nuk e ka thënë në atë formë. Por, gjithsesi, jemi një situatë që krimi organizuar... Gjithsesi, rastet të tila ka patur. Pa diskutim, krimi organizuar është në nivel aq të larta, sa që edhe mund të bëjtë mundur kërcënimin edhe të njerëzve të drejtësisë. Por, pa tjetër, kur ka qene nevojshme dhe nëse të tjetë nevojshme dhe në vijim, ata mund të kërkojnë mbrojtjen e duhur dhe sigurisht të shmangin situatat pa këndshme. Zoti Softa, është normale që prokurorët të cilët hetojnë çështje të këtyre niveleve, pra çështje shumë të nxehta dhe shumë të detajuara, është normale të kërcënohen nga krimi? Është normale, tregon edhe njëherë që po punojnë. Se nëse nuk do të kërcënohen, do të thotë që s'po punojnë. Pra. Kur nuk kërcënohesh, më thuaj ti drejtues qarqesh që kanë punuar po themi ndër vite, edhe janë të qetë, lëvizin, edhe kur nuk janë më drejtues. Sa tregon? Tregon që s'ke punuar. Pra. Nuk e përplasur, nuk e kriju konflikt. Konflikt ti e bën si institucion, nuk e bën si individ. Ti e bën sepse do shkosh ti prishish qetësinë, nëse edhe grenzave i prish folen, do të kesh reagim. E njëta gjë është dhe me krimin. Nëse ti do shkosh tek foleja e tyre, tek organizimi i tyre, tek paratë e tyre, patjetër që do të kesh reagim. Dhe kjo është krejt normale dhe madje ne duhet të përgatitemi që mund të kemi dhe reagim ndaj prokurorëve, ndaj drejtuesve të policisë. Dhe për këtë ne duhet të përgatitemi qoftë edhe për ndryshime ligjore, të cilët i mbrojmë këto njerëz. Sepse këta njerëz janë familjarë si ne, janë si ne, njerëz humanë. A janë më të ekspozuarit prokurorët ndaj këtyre grupeve? Të gjithë janë të ekspozuar, edhe ai punoi si thjesht. Edhe ai është ekspozuar. Edhe ne që raportojmë për krimin jemi të ekspozuar. A e dini që një punës policie në moment që ti e lërgon për motive politike, ekspozohet, i merë pistoletën gjë e parë. Krimi ka kalashnikova, i s'ka më asë një armë për të mbrojt vetën, të pak të në një vit, apo jo.
Lërë edhe një vit mos i kalon detyrën. Ekspozohesh të nesëmen përballë çdo ngjarje tjetër. Ti ekspozohesh edhe po që zon me dikë me fjalë, jo më përballë dikujt që e ke arrestuar, i ke marrë banesën, i ke sekuestruar pasurinë, i ke prishur qetësinë e asaj parajsës që ka krijuar, edhe është normale që nuk do të falë. Si mund të të falë ai kur ti i ke marrë makinën, i vedhe target e shërbimeve të policisë dhe shkon del me ato makinat e policisë për të bërë operacione policie. Shumë mirë kanë bërë, s'm po them, por aman rrezik apo jo. Edhe në këtë kuptim, edhe drejtuesit të policisë, drejtorit të përgjithshëm, drejtorit të qarqeve duhet të rrisin masat e sigurisë. Sigurisht ata kanë policinë, po kanë familjet e tyre. Kështu që nuk mund të themi që ai do shkruajturi familjen e vet. Por duhet të shteti gjithë këtu. Si aktualisht për prokurorë, edhe çfarë duhet bëhet më shumë? E para është eskorta. Mjetet më të sigurta. Qëndrimi tyre për kohën që janë detyrë në disa zona rezidenciale, jo mund shkosh në një pallat ku ti shkëmbehesh me dikë që nuk e di kush është në pallatin tënd. Pra janë disa gjëra të cilat duhet të normohen dhe të jenë të tilla. Pse për shembull kur je president i Republikës nuk duhet të rish në banesë, duhet shkosh në presidencë. E njëjta gjë për kryeministrin, për ministrin e brendshëm dhe disa funksione të cilat janë funksione të cilat kanë shkallë lart rreziku. Shikoni se si shoqërohen po themi kryeministri dhe presidenti. Me garda, rrëthimi largë dhe rrëthimi afërt, mbulohen tako ato lartësia, urat e tjere tjere, më ruen, vënd kalimet, po prokurori që përballet me krimin, në fund fundit një drejtues një institucioni ka drejtimin e një shteti, po ai që përballet drejt për drejt me krimin është prokurori. Ai vën hekurët, ai shkon i hyn në banes, dhe ai nuk ta falë, sigurisht se nuk e falën dhe këtit që i bën tre atentate herën e katërt dhe vranë. Pra po të vunë për të shinjestruar, sigurisht që ta gjejnë momentin e dobët për të goditur. Prandaj këto janë elementë dhe masa shtesi duhet të ndodhin. A ndoshta frymëzohen në bandat kriminale se tani kur flasim edhe për frymëzim, ata e kanë bërë, e kanë edhe punën e tyre dhe ne kemi të vështirë të futem në të futemi në atë botën e atyre. Por ndoshta edhe nga deklaratat e politikës për spakun të dy kave politike, mund t'i frymëzojnë kriminalët pra bandat kriminale? Shko, politika është art. Është balerin, kështu që nuk duhet nisem me çfarë thot politika. Politika konfliktuale është kudo. Edhe sulmet ndaj drejtësisë apo jo ndodhin, sikurse ne e kemi pasur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe ish presidenti që është sot kandidat edhe ai e ka sulmuar. Kështu që nuk është kjo që ne themi mund të nxis. Ai që ne duhet të ndalojmë është modelet që krijimi përdor. Në qoftë se ne nuk ndalojmë modelin, për shembull e kanë mësuar ata që po ta vrasësh një po ta ekzekutosh shenjestrën, dhe të kesh një makinë dhe shkosh ta djegësh diku, marr një makinë tjetër dhe i kanë një tas skem. Me të njëjtën skem bën gol apo. Po në gjithton ngjarje nuk patë mundësi që po të ketë skema të tilla të përgatitemi, të bëjmë një shtërvitje si mund ndodhi. Që më ndodhi një ngjarje veprimi që do bëj komisariati i Laçit. Komisariati i fushë kryes. Çfarë veprimesh do të bësh? Ku është makina e parë, makina e dytë, si do bëhet bllokimi? Një helikopter që mund të ngrihet, pra tregoj edhe një herë, mund mos të kap herën e parë, herën e dytë. Po aman, ajo operacion policie që duhet të jetë model, duhet të matet mirë herën e dytë për të bërë një ngjarje të dytë. Po jo këtë janë të qetë. Shpallën kërkim për ta kapur e njëjta skem. Prandaj unë them se është momenti për t'treguar dhëmbët shteti, forcën, potencialin që ka, sepse shteti i ka të gjitha mundësitë ta bëjë këtë gjë. Sokol, tham që shteti nuk i gjen, policia nuk i gjen dhe vetë bandat gjejnë njëri tjetrin. E për të ndalur pak këtu ndoshta edhe tek i shumë kërkuari i shteti, që është edhe Ervis Martina, e ndoshta mund të ndodhë edhe me të njëjta gjë, për të mos thënë që edhe mund të ketë ndodhur, pra mund ta kenë gjetur vetë ata kundërshtarët e tij ose do ta gjejnë kundërshtarët e tij, sepse ne ende nuk dimë nëse ai jeton apo nuk jeton. Aldat, përderisa nuk ka një përgjigje konkrete nga ana e policisë, nëse kemi të bëjmë një individ të gjallë apo të vdekur, sigurisht që çdo diskutim mbetet në kuadrin e çfarë lloj dyshimi apo edhe thashë themi që mund qarkulloj. Nuk përjashtohet mundësia që edhe mund të jetë vrarë, nuk përjashtohet mundësia që sigurisht edhe të ketë zgjedhur rrugën për të zhdukur. Drejtësia ka një element shumë të rëndësishëm, derisa nuk ka kufom, konsiderohet person i gjallë. Dhe sot dhe kësaj dite, Ervis Martinaj, përveç se kërkohet edhe hetohet për ngjarje të ndryshme kriminale, më e fundit është metamorfoza që sigurisht është i përfshirë edhe në ato që ti përmendë pak më herët, vrasjet me klering. Pra, ky donte dikë të vrarë në këmbim të dikujt tjetër. Ndërkohë nga ana tjetër, përveç këtij nuk po arrijnë të gjenden edhe miq të tij që të cilët janë të ndërlidhur me ngjarjet kriminale. Vetëm ditën e ngjarjes, në fakt në fushkruj, një tjetër personazh, mjaft i njohur i
i krimit, miku i tij pra është kërkuar Elion Hato në një aksion shumë të gjerë policisë së shtetit në zonën e Saukut Vjetër. Kanë qenë forcat rinea që e kanë kërkuar, kishte dyshime se mund të fshihej. Megjithatë, gjithçka çfarë u arrit të gjende ishte vetëm një automjet me disa sende të tjera të paligjshme, përfshirë edhe armët të një miku të tij që sigurisht nuk pati sukses pra për gjetjen e këtij fundit. Pra, mund të themi që kemi në kërkim personazhe kaq shumë të kërkuar të botës së krimit që mendohet që janë brenda territorit të vendit, paktën nuk ka informacione zyrtare të kenë dalë përmes kufive tanë, dhe sigurisht nuk arritën të gjenden nga ana e policisë. Elion Hato është kërkuar me rinea në Shkodër disa javë më parë, nuk është gjetur, po ashtu është kërkuar disa ditë më parë, pra policia ka dështuar për të gjetur, dhe kam përshtypjen që jemi përballë një situate që në tërsi policia shtetit duhet jetë pak më e përmbledhur në gjetjen e informacioneve, që sigurisht kur rinea del në teren, mos dështoj kaq shumë sa paktën në raportin me Elion Haton ka, nuk e di nëse mund ta quaj ka dështuar, por nuk e ka gjetur. Zotë Softa? Është një personazh i cili ka marrë një vëmendje të jashtëzakonshme duke filluar që nga deklaratat e kryeministit të Shqipërisë, të vetë ministrit të brendshëm, por dhe vetë opinionit dhe medjave të cilët duam zduam ka ngelur një personazh në kërkim të sipër. Por nuk është e thjeshtë për shkak të aftësive që ai person ka pasur. Ai ka shpëtuar disa herë operacionet policisë. Financat e tij janë të mundura që ai mund të bëjë një jetë si brenda Shqipërisë ashtu dhe jashtë territorit shqiptar. Nëse koha kalon bëhet gjithmonë më e vështirë sepse ai mund të bëjë edhe operacione plastike për shkak të procesit që mund të transformojë gjendën e tij të jashtme dhe ndoshta mund të jenë të interesuar të gjitha palët që të mos e gjejnë atë person. Sepse gjetja e tij do të thotë që do të kishim një tërmet vërtet për çfarë ai njeriu di apo për çfarë ai njeriu është përfshirë në ngjarje kriminale. Por megjithatë nuk është se grupi i tij apo strukturat e tij mungojnë. Ka gjithmonë një lider rezerv që e zëvendëson dhe aktiviteti i tij vazhdon. Por nëse do të depërtojmë në aktivitetet e tij dhe të grupeve të tij, sikurse edhe personi që thatë që nuk po gjendet në dy operacione policie, mund të kemi dhëna të cilët mund të ndihmojnë hetimin për vendodhjen e tij. Pra, do të thotë që ai mund të jetë gjallë për faktin që ka ende lidera edhe ka një person që qarkullon, ta themi kështu? Pra, aq kohë sa nuk ka kufom, vazhdoj ta them, ai është gjallë. Ndoshta këto persona, përfshi këtu edhe Elion Haton, përfitojnë pak edhe nga rastet e tjera, për shembull ishte ngjarja e fushkrujës, edhe ndoshta ai përfiton nga vëmendja e përkushtuar atje për të kryer edhe ato gjërat e tij pa vëmendjen e policisë. Nuk di ta them nëse ishte rastësi apo jo, aksioni që është bërë atë ditën e ngjarjes, ka pasur disa qarqe që në fakt e kanë lidhur edhe me ngjarjen e fushkrujës që në mënyrë hipotetike mund të ketë ndonjë lidhje, por deri tani nuk janë gjetur ndonjë lidhje direkte për ta patur si person të dyshuar, por gjithsesi unë mendoj që policia ka patur informacione dhe i ka mbledhur informacionet se ai qarkullonte në zonën e Saukut të Vjetër atë ditë dhe ka kryer një operacion për arrestimin e tij. Kemi të bëjmë një personazh mjaft të servitur për t'u larguar. Policia ka kryer disa kontrole dhe problematika duhet gjetur ose ai është njoftuar. Pra mund kemi një dekonspirim të mundshëm brenda përmenda policisë që nuk duat jetë i tillë, apo edhe mund ta ketë ndihmuar fati për t'u larguar para se policia të mbërri për të arrestuar. Pra jemi në këto kushte kur sigurisht policia duhet të jetë më kujdesshme në mendimin tim që në herët e ardhshme kur të ketë një lokalizim të mundshëm, të jetë më diskrete ndoshta edhe me emrat e saj brenda përbrenda për të shkuar drejt arrestimit që sigurisht të ketë një sukses për kapjen e tij pasi konsiderohet një person jo pak i rrezikshëm që në fillimisht kërkohet nga policia e Shkodrës për shkak se sigurisht dosja dhe kërkesa bëhet nga ata dhe kryesor është spaku që e do për ngjarjen pra së fundmit të metamorfozës. E qartë. Diçka të fundit për të shtuar zoti Softa? Krimi duhet luftohet me çdo mjet dhe me çdo mënyrë, sepse krimi vjen dhe kalon nga ai krimi i rrugës, nga krimi ordinar, nga krimi organizuar, kalon tek krimi intelektual. Ata njerëz fillojnë dhe bëhen shumë të fuqishëm, nëse kryejnë ato kapitale të tyre dhe pastaj ajo pjesë është fatkeqësi. Urojt mos ndodh dhe jemi në kohën e dur, bëjmë goditjen e dur dhe ta bëjmë këtë për të mirën e njerëzve. Faleminderit shumë që ishe në studio me mua. Sokol, faleminderit. Mirë.